Bruno ka qenë pëlqimi më i madh i Efit në emision. Kjo është dhe arsyeja pse ajo ka dalë vetëm nga programi dhe me asnjë tjetër, sepse Efi është shprehur ndër të tjera në një program se Bruno vërtet ka qenë një pëlqim i saj. Kështu, ajo ka thënë: "Në emisionin e dashurisë, Bruno në fillim më ka pëlqyer më shumë nga të gjithë djemtë dhe ky ka qenë një ndër arsyet që un kam dashur. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Të shkoj në emision, por pas gjërave që ndodhën pas kamerave nuk dua të rikthehem sërish, por mendoj se njerëzit njihen më tepër nga koha, bëri që unë të distancohem nga ai dhe të mos jemi më bashkë. Thank you.